Trimi të shfarë di ndonjë vjersh? Një vjersh e di. Do ma thuash? Ok, vetëm do shiqojmë drejtët. Vjersh të arsë është mësoj çfarë dhurate mësoj dhe mua. Vjersh të qeshi dhe mësoj të kam që dhurata plot. Hapi duar më voglush plot dhe flurta do t'i blush. Më darf të jerush. Bravo, pri. A të pëlqen vjersh të aty? Si e mësove të vjersh? Shumë e dona, po? Në qerdhe, kuko. A, kur ke qenë në qerdhe, ok. Mund t'u leshon dhe nga e pjesa tjetër, sepse u lodhe këtu.